Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi. Ne do të vazhdojmë të mësojmë për fushën kurrikulare, gjuhët dhe komunikimi. Lënda, gjuha shqipe, klasa 9. Njësia mësimore që kemi përgjithur për sot është lidhëzat nënrenditëse. Me mësim dhënësen me lehatë si qiri. Të dashur nxënës, njësia mësimore lidhëzat nënrenditëse jo mund të gjeni në librin e gjuhës shqipe, klasa 9, faqe 121. Mirë po, disiplina shkencore cila merret me studimin e fjalive është sintaksa. Fjalia përbëhet nga gjymtyrët kryesore dhe gjymtyrët e dyta. Lidhëzat nënrenditëse shprehin raporte varësie, shërbejnë kryesisht për të lidhur një fjali të varur me fjalin drejtuese të saj. Nga lidhëzat nënrenditëse vetëm sa, se, se sa, si e por si mund të lidhen edhe në gjymtyrë fjalie. Si pas kuptimit që kanë lidhëzat nënrenditëse, ndahen në lidhëza ftilluese, vendore, kohore, shkakore, qëllimore, krahasore, mënyrore, kushtore, rjedhimore dhe lejore. Lidhëzat ftilluese. Lidhëzat ftilluese janë së, që, në, nëse. Lidhëzat ftilluese nuk shprehin kur farë marrëdhënjesh, ato vetëm lidhin një fjali kryefjalore, kundrinore ose përcaktore me fjalin drejtuese. Për shembull, ti mendon se ka shkuar kot tër ajo punë që është bërë këtu. Por, detyra ime si arsimtar është që ta shpejtoj këtë ditë, që të ndihmoj sa do pak që drita të shkëlqej këtu. Lidhëzat vendore janë ku, tek, nga, kudo, nga do, tek do, deri ku, gjër ku, nga ku, që ku, kudo që, nga do që, tek do që, e të tjera. Lidhëzat vendore shërbejnë për të ndërtuar fjali që shprehin lloje të ndryshme marrëdhënjesh vendore. Për shembull, tek dhëmbi vetë gjuha. Kudo që shkonte, populli i dilte përpara dhe përgëzonte. Lidhëzat kohore janë kur, sa, si, tek, që, derisa, gjërsa, pasi, mbasi, ndërsa, përsa, që kurse, sa po, teksa, kurdo që, kurdo her që, para se, posa që kur, që se, qysh se, sa po që, sa her që, sa ko që, për para se. Lidhëzat kohore shërbejnë për të ndërtuar fjali që shprehin lloje të ndryshme marrëdhënjesh kohore. Për shembull, kur dolëm nga shtëpia, qielli ishte mbushur me re. Sa herë që thyhet një zakon ose një koncept i vjetruar, do të ketë kundërshtar. Lidhëzat shkakore janë se, sepse, si, pasi, mbasi, derisa, gjërsa, për derisa, kur, që, sa po, me qenë se, me që, nga se, duke qenë se, nga frika se, nga shkaku që, për arsye se, për shkak se, po sa që, sa po që, e të tjera. Lidhëzat shkakore shërbejnë për të ndërtuar fjali që shprehin lloje të ndryshme marrëdhënjesh shkakore. Për shembull, po unë sillesha me atë mënyrë se ashtu e donte shpëtimi juaj dhe imi. Skënderbeu shëtiti tërë mbretërinë me të shoqen, me qenë se populli deshte të shikonte kryezonjen e Shqipërisë. I dukej sikur nuk vlente asgjë, posa që kishte frikë të shfaqte haptazi mendimin e tij. Lidhëzat qëllimore janë
që, me qëllim që, në mënyrë që, me të vetmin qëllim, e të tjera. Lidhëzat qëllimore shërbejnë për të ndërtuar fjali që shprehen lloje të ndryshme marrëdhënjesh qëllimore. Trimi u përgjënjua që nëna t'i jepte uratën. Në vatra tona të ndezura, do t'u rëfejmë fëmijëve për jetën e zezë që kemi bërë, në mënyrë që ata të mos harojnë për një qast se liria dhe demokracia janë të shtrenjta dhe se ato duhen mbrojtur gjithmonë. Lidhëzat krahasore janë sa, aq sa, se sa, seq, nga që, nga sa, e të tjera. Lidhëzat krahasore shërbejnë për të ndërtuar fjali që shprehin lloje të ndryshme marrëdhënjesh krahasore. Për shembull, më mirë të dalë syri se të dalë nami. Pra, më mirë të dalë syri se të dalë nami. Ose, s'kam qenë kur kaq i gëzuar sa sot. Lidhëzat mënyrore janë si, siç, ashtu siç, por si, sikurse, sikundërse, e të tjera. Lidhëzat mënyrore shërbejnë për të ndërtuar fjali që shprehen lloje të ndryshme marrëdhënjesh mënyrore. Për shembull, mbillet fara si të jetë ara, ashtu si ju kujtoja, ashtu ju gjeta, e të tjera. Lidhëzat kushtore. Lidhëzat kushtore janë në, po, nëse, kur, sikur, në qoftë se, në është se, në rast se, po që se, me kusht që, e të tjera. Lidhëzat kushtore shërbejnë për të ndërtuar fjali që shprehin lloje të ndryshme marrëdhënjesh kushtore. Për shembull, ne doni të ruani veten të fëmijët, farkoni armë të forta, ose nëse me do një herë, do të dua 100 herë, e të tjera. Lidhëzat rjedhimore janë sa, sa që, aq sa, kështu që, e të tjera. Lidhëzat rjedhimore shërbejnë për të ndërtuar fjali që shprehin lloje të ndryshme marrëdhënjesh rjedhimore. Për shembull, takimi me shokun e tij të dashur e tronditi aq shumë sa ju mbushën sytë më lot. S'jam ndonjë fanatik unë që ta lë vajzën pa shkollë. Karike nuk kishte për të gjithë, kështu që një pjesë e spektatorve ushtrua këmbë kryç. E të tjera. Lidhëza lejore. Lidhëzat lejore janë me gjithë se, me gjithë që, donëse, sa do që, si do që, edhe në qoftë se, edhe po, edhe pse, edhe sepse, edhe sikur, e të tjera. Lidhëzat lejore shërbejnë për të ndërtuar fjali që shprehin lloje të ndryshme marrëdhënjesh lejore. Për shembull, Shqipëri, o mama ime, donë se jam i mërguar, dashurin tënde, kur zemra si ka haruar. A i fliste bukur anglisht, me gjithse nuk ishte qenë kur në Angli. Të dashur nxënës, për detyrë shtëpie, ne e kemi përgjetur pjesën e ushtrimeve, faqe 124. Shëndet dhe suksese!